حاشاك يا حبيب الله. Të ndëruar vëllezër besimtar, ne jemi duke vazhdu me bisedu diçka në lidhje me rëndësien me pajtu me caktimin Allahut Dhul Gjelal. Sepse kemi thënë në jetën e kësaj bote shumë gjana nuk në varën për njeriut. Ato caktohen për të mallit Allah Gjelle Gjelalu, e që njeriu pa tjetër duhet me i përballu ato çështje me besim në Zotin një dhe duke kërku për Allahut Gjelle Gjelalu që ta nxjerrë për asaj sprove të mundshme. Transmetohet se Said ibn Musajibi thot, Lukmani a.s. një pengamer i madh, i cili kalan fjalë të mëdhaja dhe Zotin madhërishmi ja ka përmen Kur'an. Ja ka përmen këshilla që ja ka dhënë bivet vetë. Dhe një prej tyre, thot Said ibn Musajibi, thot se Lukmani a.s. i thoshte djemë vetë vetë, o birë jemë, qka do që të zbret për Zotit madhërishmi? E pëlqeve apo nuk e pëlqeve ti, aja është në dobin tane. Andaj pajto me ata që ka caktuar Zoti madhrishu. Sepse në jetën e kësaj bote të ndëruar vëllezër, shumë herë nuk pajtojmë me caktimin Allahut. Por kur kalojnë vitet, e marrë me vesh se ajo sprov pas ka qenë dobit njerit. Sepse Allahu Gjelle Gjelalu ka interes që njeriun me përgadit për botën tjetër. Dhe kur ta sëpërvon këtë jetë, sigurisht se ka sëpërvu për një të mirë që e merë vesh ma vonë. Sa për në gjarje, e dëgjuam frikë të ndëruar vlezër, një revolt, një kundërshtim, një protest, po e marë si shembul, një biznismenit rusë që e kanë vanun komunikacion dhe i ka i ka aeroplani. Dhe kjo e ban të madhën media se mik e aeroplani dhe shkaktar është komunikacioni, ku ta di unë çka? A di çka ndodhet të ndëruar vëllezër? I njëjti aeroplan praptohet, mbytet. Pështon veç. Po e marr si shembull thjesht praktik. Çka nën kupton kjo? Nën kupton që në qoftë se sprovosh diçka, edhe ti e llogaritat sprov ndam tonë sepse të ka humb biznesit, ka humb diçka tjetër. Vesh në lu mendose, mas asaj sprove më shifët një mire madhe, që me kalimin e kohës kime marrë vesh, sepse jesë përvu në atë mënyrë dhe su në ka rritë qëllimin. Për ata Zoti madhërishëm për në thonë Kur'an, thotë shumë gjana ju urenin këtë botë, për ata e në dobit juve. Shumë sprova të cilat ndodhe njëtë në këse bote, njëri ju uren, nuk i donë ato. Allahu po thotë ti nuk e te uren, por nuk e të ditë se mbra pas asaj sprove më shifët një dhunti e madhe Zotit madhërishëm, me cilën dhunti dhe me cilën shpërblim ndoshta kemi fitu këtë botë, por gjithsesi të ndëruar vëllezër e fiton edhe botën tjetër. Nëse i referohemi kësaj fjale të ndëruar vëllezër, edhe marrim një shembull për pejgamberve, se me çka janë sprovu në jetën e kësaj bote dhe në fund të jetës tyre kanë kuptuar pse janë sprovu. Për shembull Jusufi a.s. Në shembull thjesht, Jusufi a.s. si thmi i vogël, dëbohet për shtëpis me iniciativin e vëllezërve të vetë. E marrin mal edhe e gjujmë një falë grope. E gjojnë tregtar të asaj kohë të Egjiptit. Ky thmi i vogël në grop, djali pejgamberit. Për aty të marrë e qojnë palat e gjiptit. Ta mand bandë me dit. Edhe të hinë moshën madhore, ja përgadit një kur dhe është i në burg. Jetë në burg një kod gjatë. Kur del për burgit shoki vetë, për një fjalë që ka harru me thanë, edhe 7 vite tjera që ndërë në burg. Për një fjalë goje. Dhe Jakubi a.s. baba Jusufit ishte pejgamber. Ai për çdo ditë mëngjes e mbrëmje ju thoshte bit vetvet, unë jam i bindur se Jusufi është gjallë. 40 vite ka jetu Jusufi larg familjes vet. Pa ditë familja është gjallë apo jo.
A Jakubi alejhiselam, baba i tij, thoshte djemve të vetë, ju mund thoni çka doni, por Jusufi është gjallë. Ata thonë, babë, ti e çmend, që 40 vjetë ka humbë. E ti thua gjallë? Jakubi thotë, është gjallë sepse Allahu e ka përgatit për një mision, dhe nuk ka çare pa donë në shesh misioni ti. Për çfarë misioni? Dhe histori e gatë, ndëruar vëllezër. Jusufi alejhiselam del prej burgit, të gjithë asaj kohë, bëhet ministër i financave të asaj kohë, edhe ndryshon historinë e një perandorie. Dhe histori e gatë, i vjen momenti mu taku me Jakubin, me babën e vetë. Kur takohet me babën e vetë dhe i vinë sytë Jakubit alejhiselam, i vinë sytë Jakubit alejhiselam, çuditë, ndëruar vëllezër. Allahu Xhele Xhelalu e ka përmend mërzinë e babës e nuk e ka përmend mërzinë e nanës. Zakonisht nanat mërziten më shumë për fëmijë. Po Allahu Xhele Xhelalu në surën Yusuf e ka përmend mërzinë e babës dhe jo të nanës. A di pse? Sepse baba ka qenë pejgamber dhe mërzia e Jakubit ndaj birit vet nuk ka qenë mërzie thjesht. Po ka thonë, çish është e mundshme me u zhduk Yusufi kur Allahu e ka lindë për një mision? Dhe kush e zavendëson ata më në tokë? Dhe kur takon mas 40 vite të ndëruar vëllezër, edhe i vjen pamja Jusufit, i vjen pamja Jakubit alejhiselam, Jakubi ja thot një fjalë Jusufit, thot, o biri jem, nuk jam çorru pe mërzies ndaj teje. Thot, se kum ditë që pa taku është e pamundshme këtë botë. Sepse ti ke lindë për një mision. E atë mision për me qu, më kanë dosh më të provu Allahu se çfarë burrin e ki. Allahu Xhele Xhelalu e sprovoj me varfri, e sprovoj me moral, e sprovoj me moral. Për shkak të moralit, me rujt moralin e vetë, ka qëndru 20 vite në qeli. Tha Allahu Xhele Xhelalu, për thot Jakubi, e kam di që kam më taku me ty në këtë botë, ama jam qëru për mërzijës, se kam pas frigë, mos po dështon ku të sprovohesh e nuk të akumin botën tjetër ma. Sepse ata të cilët nuk qëndrojnë në sprova e humbin shpërblimin Allahut Azza wa Jalla. Ata të cilët dështojnë ku të sprovohen, hidhrojnë me Zotin e Madhrishëm, tha ata nuk të akohen më në gjennet me njës. Tha për te mërzit. Edhe Allahu Xhele Xhelalu në fund surës Yusuf ja ban me dhije njerëzve, thot, dhe ne kështu e kemi sprovu Jusufin për një mision që s'u ne qonë askush për veshtina. Edhe unë njoft një histori të vetë të ndëruar vëllezër, njeriu i cili Allahu i than Kur'an, ke qeni sinqert kur ke hi në burg, edhe ke qeni sinqert kur ke dalë për burgit. I njëti person, nuk të kanë ndryshu sprova, ti e kerujt moralin, e kerujt nderin, e kerujt menqurin, e kerujt misionin, dhe ja ta shtakon të i sundimi i asaj përëndorie e cila kishtë sundu në tokë me mija vjetë. Pra të ndëruar vëllezër, ka njëherë mund njeriu me urejt një sprov, e urejnë fort sepse si pilqen, ja prish planin e jetës. Mos harro se ndoshta qaja sprov që ti ke përbalu dhe ka falëndëru Zotin e Madhrishëm dhe e sill mirë, që asprov ka bën zer prej krize, a ditë kur zban dobi, as malli, as pasuria, as farefisi, as pushteti, as kush për njerëzve, përveç puna jote dhe besimi me Allahun Xhele Xhelalu. Pra du të me pajtu me caktimin Allahut Xhele Xhelalu. Du të me mirëprit atë që cakton Allahu Subhanu Wa Taala, sepse mbra pasaj qëndron një shpërblim i madhja Allahu Xhele Xhelalu. Për ata të ndëruar vëllezër, kanë thonë djetarët e mdhaj se njerëzit e meqëm dhe njerëzit që kanë lidhet fort me Zotin e Madhrishëm, për çfarë do sprove që zbret të ta, ata përsëri janë falendëruar dhe Allahu Xhele Xhelalu. Kjo është morali njerëzit meqëm, është morali njerëzve që kanë besim me Zotin e Madhrishëm. Edhe në rrethonat jashtëzakonshme, në sprovat mundshme, e ruajnë lidhshmërinë me Zotin e Madhrishëm. E ruajnë lidhshmërinë me Zotin e Madhrishëm. Dhe ku kemi ngjarjen tonë të ndëruar vëllezër,
transmetohet se Omer ibn Abdulazizi, një njeri që ka udhëheq me njerëzimin, e ka pas një djalë vetëm. Edhe me rregullat e xhilafetit asaj kohe, djali e trashëgon babën. Ja helmun të ndëruar vëllezër djalin dhe i vdish djali. I vetëm djali, shtëpi. Shkon një dietari asaj kohe me vizitu Omerin. Omeri ka qenë i dishëm. Ka qenë vetë dietari i madh. Bile thuhet ka qenë për dietarën më të majkohës ti. Mi po shkon me vizitu një dietari i madh. Kur hinë mrena, ky i qetë Omeri. A i ka mendu që ku t'hinë e shetash të mërzit, të piklu, të thona i s'daj fjallë të ranë, diçka tjetër, Omeri njëti. Thot e khalife. Thot ku marë më të ngushtu për djallë. Thot mirë po, sot fitova shumë diçka. Sot mora mësim për e teje, qysh që ndronë njeriu në sprovë? Qysh e të regonë burnin e vetë njeriu ku sprovohet? Dhe pajtonë me Allah në dhu gjelen. Omeri thot, qëfar do sprovë që të kishtë zbrit? Sepse s'ka sprovë ma tronë se vdekja. Thot, qëfar do sprovë që të kishtë zbrit e unë? Thot, Allah e në kam dëshmitar, nuk ma ndryshon kur që ndrimin dhe i Zotë ma ndryshon. Unë jam i njëti. Edhe atër kur sprovohë me të mira, edhe atër kur sprovohë me të këshia, a raportin me Zotën e ruj. Sepse rujtja e raportit me Zotën e madrishum, është litari i fuqishum, që ka me nxerë njeriun për kësaj sprove, për kësaj botës, dhe ka me të rjekë drejt botës për jetës me gjenetit. Për ata të ndëruar vlezër, du të me pas parasysh besimtari, se me qëndru në sprovë dhe me pajtu me sprovë është prej besimit muslimanit, është prej nivelit bindis muslimanit që ka në Allahun Gjele Gjelelu. Dhe transmetohet një hadith me Musajn a.s. Musa a.s. dhëtë Allahut Gjele Gjelelu, o Zoti madhrishëm, dhëtë amë tregon se cili prej njerëzve është gjunaqari më i madhë tashtë për tashtët ku jeton kohën temë. Musaj ka bo pytje në ndryshme Zotit madrishum. A prej pengamerve që ka lyp pe Zotit gjana ndryshme. I vetëmi pengamer që ka lyp e pa Allah në shmusaj. Ka lyp e pa Allah në këtë botë. Edhe pse ka ditë që su në qenë. Ka lyp shumë prej Allah gjële gjërelu. Thoto Zotit madrishum, sepse ka shënu historia këtë pengamer që ka lyp gjana qudichme. Njerë ka lyp me ditë, a ka njëri ma të meqëm se a i në tokë. Ka lypë me ditë, a ka njëri ma të meqëm se Musa i në tokë. E me në vetë neve, në ketu na me meqëm se onë së asë një. Mi po dija është meselë tjetër. Thotë ja, Rab, kalëzëm, thotë cili gjunaqar, është më i madhi për momentin që jeton tokë. Dhe cili gjuna është më i madhi të ti? Allahu Gjelle Gjelalu, thotë ja Musa, thotë gjunahi më i madhi, thot që bat për momentin, është të gjunahi i balkimit. Thot qka gjunahi i balkimit? Thot ata të cilët kur ti sprovoj, malkojnë. Sa që e malkojnë edhe Zotë e madrishëm. Hasha leruna Zotë. Thënë po ku e gjeta Allah e mu më sprovu. Allah u tha këtë më katë se fali. Ata që përzijen në caktim të Allah dhe nuk pajtojnë me caktim të Allahut, tha këta njerës kanë me pas problem nëjse me Allah në gjere gjilere. Sepsa i cili thot i kumë besu Zotit madrishu, edhe nuk pajton me caktimin e ti, kënë në realitet si ka besu Zotit. Për ata të ndëruar vlezër, Allah u gjere gjilere u ka zbrit në Tevrat disa qështje, që i ka përmen Kurani. Një prej qështjeve Allah u thot, ajib të limen, e i kanë bil kaderi thume hu e nësab. Allah u thot qudi me njerijun që beson se ka caktim të Zotit, e kur ti vjen thot caktimi të rënditit. Atër e shfar besimi ki? Në qovë se beson se caktimi
është sprovë prej Zotit dhe është në dorën e Zotit, kur goditesh, pse çuditesh? Pse del prej parime me cilat Allahu Xhelel Xhelalu kërkon prej teje me kon? Pra të ndëruar vëllezër, të gjithë jemi të gjallë, alhamdulillah, këtu, dhe jemi në jetë. Do të sprovohemi për çdo ditë. Deri atë ditë ku shkojmë te Zoti i Madhërisht. Dhe sprova më e madhe është atë ditë kur sprovohemi me melashin e vdekjes. Por besimtari gjithnjë do të më qenë i bindur se Zoti i Madhërisht dëshiron përmes provës me kalit, me forcu në jetë dhe me shpërblim në botën tjetër. Por ata Allahu Xhelel Xhelalu i thot Davud alayhiselam, thot o Davud, pejgamberit Allahu Xhelel Xhelalu Davudi, atë kallëzoj thot kush ka me kalun sirat me shpejtësit madhe. Kemi thani ditë shkurtimisht ka sirati. Atë kallëzoj thot kush ka me kalu shpejt e shpejt unë në siratit. Tha kallëzoj o Zot, ta di çfarë pun kanë ata që në ditë gjykimi, po kaloj kanë shpejt në kanar. Allahu tha në kanar dhe në rrugë të siratit do të kalojnë shpejt ata të cilët janë sprovu edhe kanë bërë durim në sprova dhe kanë pajtu me caktimin Allahut azza wa jalla. E kundërta atyre të cilët janë sprovu në këtë jetë, nuk kanë pajtu me caktimin Allahut, nuk kanë bërë durim, do të rrëzohen në rrugë të siratit, do të përplasen në xhenem ashtu siç janë përplasur në jetën e kësaj bote kur s'kan pajtu me caktimin Allahot dhe si kan ba durim caktimit Allahot dhu gjelel. Pra të ndëruar vlezër du të me pajtu me caktimin Allahot njëtën përdiqme dhe me lu Zotën e Madhërishëm me në nëzirë prej sprovav, serë që sprovomi dhe më në shpërblim botën tjetër. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.